I ndarë në 6 kapituj, i mbushur me detaje dhe ngjyrime të një kohe që e kemi jetuar. Libri Kapërcimi Vetmis është një libër i cili na e sjell historinë e jetës së profesorit universitar Muhammed Mustafa, histori kjo e cila në fakt na del të jetë historia e krijimit të shtetit të Kosovës. Profesori universitar Bardh Rugova këtë libër e cilësën si libër me vlera të posaçme. Libri Kapërcimi Vetmis është në thelb historia e dekadave të fundit e Kosovës, treguar në mënyrë subjektive, por të sinqert nga një protagonist i drejt për drejt dhe i angazhuar i ngjarjeve të shumë ngjarjeve të jetës publike dhe politike dhe intelektuale në periudha të ndryshme të ndërtimit të këtij shteti. Ndërsa zëvendës rektorja Universitetit Evropian të Tiranës, Luljeta Mingjozi, tha se libri Kapërcimi Vetmis është libër që të përpin. Ne që e kemi parë librin ose dhe kemi lexuar, kur shë përmbajtjen të kryojt për shtypja se jemi përbalë një libri autobiografik. Dhe unë besoj që ky është ai triku ose truku letrar që Zoti Mustafa ka përdorur për të na tërhequr ne të gjithve për ta lexuar librin shpejt, libri të përpinë në një farë mënyrë, sa po fillon të kryon një loj kurioziteti shkencor dhe të papërmbajtur për të lexuar faqen pas faqe, për të kuptuar fatin e se cili personazh. E vetë autori, profesori universitari ekonomis, njëherë është deputeti Muhammed Mustafa, tha se me anë të këti libri ka sjell gjurmë që historianët do të mund të ndjekin. Shumë sepse është, këtë libër është një rëfim për një përvoj time, një pun time, naturisht me qëllim që të lëjë disa gjurmë që historianët mund të ndjekin, të gjenjë dokumentet dhe të thonë të vërtetën për Kosovën. Libri nuk pretendon që të thotë gjithë të vërtetën, por të lëjë gjurmë mbi komponentet vërtetë që historianët mund të gjenjë. Gjithashtu, kam dashur që të rritë edhe në Kosovë, por edhe në Shqipëri, të njohim më mirë kohët e vështira, kohën e vështirë në për të cilën ka kaluar populli ynë. Nga të pranishmet, ky libër, më shumë se për histori, u cilësua si një libër për të nesërmën. Falendrojt gjithë.